Что? So. Machen wir Schmier? Mir. Что? Ну что, это мой мир? Йоон! Йоон, я сегодня не отдал особо мемори челлендж, что я рекан мой бот челлендж, мэр. Что это? Нукч! Мэ нукч! Ich pack mit der Aspe wohl nach Saula. Das ist wohl ein Test. Aspe wohl ein Koko. Aspe wohl ein Koko. Oh, ich hab mal. Oh, ich hab die Kuren, Bruder. Bille, schrei, ich hab da. Schrei, ich muss mal schon so da ich die Kuren. Jo, zeig mal, sind die Pütchen? Dann machen wir Pytja pa, sa orë i ka një vjetë? Dë orë e gjithë ma vërë. Ka të zanë i përgjigjet, stop! Stop, hajde. 5 minutë. It was at this moment that he knew he fucked up. Kelvin i ka 1 Celsius. Boah, was ist das denn? Schau, ja? Na, mir liegt unser Ziel, weil ich den Kelvin. Ey, warum willst du denn? Kelvin i ka 1 Celsius. Ah, du musst auch schon, ja. Ah, ne, okay, kurz schon mal. Aber ich bin mir nicht schon, ich war mal vor. Aber wenn ich mir alles schon. Für mich nicht schon, nicht passen. Oh, sie haben die Tasche, glaube ich. Shkruaj diçka. Në u që të vetë? Ja, për që? Këtë është me shkruaj. U që për tje ka që dashtë, ja? Ku, ku? Një, dy, tri. Sa sa i ka? Pa shazoni, s'ka shanta! S'ka shanta! Ishtë shonëza, pëse këtë 300, pëse këtë 200? 273. Ku, jo, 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 baba i ide, s'kërë, jo, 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 O që e dhe mas shumë ti? Mas shumë ti për të shtesër kërë. Shpet, bërë shpet, bërë shpet. Uuuu, bërë shpet, bërë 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 bërë. Muzë për ka bërë, i shumë bërë. Ma shpet, ma shpet, o shpet se, o shpet, o shpet, o shpet, o shpet, o ma shpet. Pasha, pasha.
pa mirë po fat. Është gjatë muri kines. Oh, me kilometra. Po, me kilometra. Shkruaj diçka. E matka. Jo, me kumë një një herë, përse di sa vëllat. Kuj s'ka një për... A, da, në shkrujnë, me shkrujnë, atë shkrujnë. Shkrujnë, hajde. Me vishë pak me kilometra. Po. Shkrujnë. 8.000. Vop. 8.000 metra, shka? Kilometra. 8.000 kilometra? 43.000 kilometra. Po vëllaj. Vëllë, këtë mi këmë do është me shkru. E ti sa? 318, a? 318 km. 8851 km. Sa? 8851 km. Kilometra? Kilometra i paska. Sa? 3000... Vëllë, këtë do si këtë... 4300! Ma, ma, ma! Sa i paska pas posha loj? 8000 paska. 8000? A ti sa 7.000 ure me shkru t'ashtë? Te jetë e humdi. A ti një humdi që është... Dhe jetë janë qëtë ma, bërë... Ja, bërë dhe këtë qëtë. Gjus, vëq një gjus. Ja, ja, ja. Një gjus, një jasë. Jena, ja, jena të lup. Kama? Jena të lup. Po. Edhe për bojna. Bële hek mi kejt mi. Me? Jo, njerës. Kësaj rade... A veç për neja shpejt. Dhe ja grejmë shumë shpejt, pasi që... Po të mështë e ka koma dikur. Kur është bo United States e pavarër? No! Amerikë, stëtë, shë bo. Nej, nej, nej. Mimi e të që në pëllë, bëj. Mimi e të që në pëllë, bëj. Pas të prellë, bëj. Jo të të zënimi e 776. Ani, ani. Ne. Hajde bro, a të ka shumë e muja? Po. Ha? A të ka shumë muja? Po. Me 722 në muje? Oke, bro. E kërë, a unë e fitova të muje? Edhe datën me ka shkru veç në e zajdit e muje. A veç muje për shkru? Oke, shkru në veç muje. Kotër Juli. Që? Kotër Korrega. Kotër Korrega. Sa e shumë? Sërëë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 ë
Ovo je gej, da? Da, ne, ne, ne. Kada je mi? Mira! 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 Pa sam vam odao za Mira! On mi redne. On mi redne švi. On mi redne švi. Evo, mi rađa! Što? Kaška i kapo! Oh my god. Oh, uspoljujmo! Ja, ja, ja! Uspoljujmo se obrati. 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 Oh, želim mu tracu. Čvala liku. Uče nek minic od gota. Ajde. Ajde. Vet minuta ma bon. Sa vjeç den pension ga ushtria. Ne razumem. Sa bas se tams. Ke te kine me drejt. Ke mi je dena? Mhm. Po. Ja ku mole, ti parušić je dao, što ga vam se. Ushtria. Ushtria na kraj to mi. Paroš, ko sam da je sme. Ko sam da to mole kta? Paroš. Ja lek to mi. Adna nieri, e po, e te taš, one podaj. Baba star. Baš on dead mi adone? Ta shole? Tu mi bazi pyetja tre. Ale çik jam, pyetja asht. Spedi jam e qita ju. Ja, ja, dush me qit. Sa vjeqar asht Justin Bieberi. Uuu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 u
Nusë të tri. Nusë të tri. Nusë të tri. Nusë të tri. Për asë nëja, shumë. Do.
Aaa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 a
Që që unë jam bëjone, ikse... Ishpa, ishpa, ishpa. Vjetë dy qyqë pali. Ishpa. Bodo në ojitë. Ja, ja, ka darë. Kullë, bodo një kurëm të me të ojitë. Bodo me... Për fryë, fryë një ardë. U hate. Arë se ire. Ja një erë zë, një erë përshën dhe i kalë nonin, që kjo. Në është taj dhamë, po... Për piknenet, piknenet. Jo pja tjetë, jo se si dhamë. Jo, be. Jo si dhamë. Shere, edhe njerën dhe ishtë amë ju kalëtë. Shumë shumë mirë të tje. Por asit një sot të na, na jam dhe jam pina hangët. Që sa vjetë ka ndodhë sulmi terrorist në Amerikanë, në Amerikë të kula për njokë. Për. Në gjashmëllë. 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 Yes. Oh, yes. Se e këmë pritë që të më vendë. Oh, yes. Spullu. Spullu i se po dhemë ke. E ka darë, ma mes, ka darë, ma mes. Ose e vajna në prej ka komo. Ka darë që zbushin më kënejnë. O, më dalë, më loj, se e shta që atë. O, se që atë në dhe mas shumë. E kështë në kanë komo dhe që e këmë bërë atësian, është. A, ta rrasi që më takë pësë! Që më bërë? Kësë ta e më? Jësë kemi të... Pas, bobe, pas! Kujna e përshëndesim burimin nëse ti nevoj përkime, vlosh! Ishë një ashe ajë! Skës ka, po lovë për një ajë! Ishtë që te kamon të takë zëtë që... Ej, nërë se jetë lovë që këmë? O, nësë dhe për nga me nësë. Arë, nërë se jetë lovë që këmë? Ej, ej! Nësë këshë një olëzën! Sa... Nësë që blaga! Sa kilogram e sa gram ka din qëndresa? Sa kilogram? Ti bile babje, a nëse se dhe në qëtash, ajtë në të nga mi gjallarë, për te. A është për mi dhajete. 3 kilo e 430 litë. 3 kilo e 700 gram. 3 kilo e 600. Qëtash është për mi të? Se i kishë një përso. Ka 3 kilo e 600. Ka 3 kilo e 600. 3 e 600. Ka 3 kilo e 600. Katër kila. Sa kam? 1390. Ja, mirë. Unë po ta bëj. Nëse ne bëjmë. Zdoj që nërzej, vlasë. Kama, seriosi. Zdoj pika mejrë. Zdoj pika mejrë. Që kje ka milim, shë? O, zotë, zotë. Po, që këtë kishë në këna bërë. Edhe një pikë, dhe në shëllë të njëllë. Ja, ja. Në pojë shëllë të njëllë. Ja, ja. E të shëllë. E së zëmë ke bërë të kishë, ja. Për që të pytje, i keni vetëm 10 sekunda. Hale. Edhe sot dit e ka babi dit lindjen. Go. Babi? U krym, qëtë ne. A, kfen. Kfen, fondë e shkru. Ski drejshë. Sa e ke shkru të qëne? 100 dit.
Niçin? O angle. Angle. Dışına boyun. Niçinin altı değil. Niçinin altı değil. Yeah. Matematiği gündü. Niçin. Oma bir takip. Cumbo. No. Sen o boş pes işte. Let's go. Let's go dayı. Abi çak şu şun pali. Abi sen tat edin bu parada. Paşa Allah'ın merkezi. Hadi aslı. Cüksüz kakar. Ama niye arada niye? Bu ne bona? E bon actone, ci sono fatte mo. Ok, che posto. Ma sai, ricca sto. No, dopo. Io se te posti pasca. Oh, ma aspetta. Oh! Io non ero, si che ho video. Skiska, che follow. Io non ero, si che ho video, fam delle kitchen, ni shoot in fond. Nesse capucci che lo video. Lënë një like, nëse më të thonë qa shpesh që dëni me dit like, jo është dobro. Fem dhe rikeve për këtë mështetit ma dhe shimi tjetër te, bro, skit, skit, ska, double tap. Fër, a bo afrosh edhe pak, mak ne? Qëtë? 48 ore, 43 minuta, 23 sekunda me vonë.